Fundjavën që lan pas janë luetur ndesh të qerek finalet e kupës së Shqipërisë në futbol për femra, në të cilet kanë luetur edhe tre ekipet shkodrane, ndërto vetëm Vllaznia ka fituar dhe ka siguruar të drejtën për të vazhduar me tenë, ndërsa Jumandanja dhe AS kanë humbur dhe në eliminuar për Kacit Netjana AS dhe Gino Studios, ndërko Vajzë Kuqeblu kanë luetur në Kamëz dhe ekipit kryeqytetas së Termë dhe kanë fituar ndaj timit rezultatin 4-0. Dy prej golave të këtij takimi mbajnë fimi kapitenes Franja, ndërsa dy të tjerë shënuan nga Doçi dhe Diksina. Ndërkohë ditën e hënë, ambientet e Federatës Shqiptare të Futbollit është hedhur shorti ndeshjeve gjysmëfinale të kupës ku sipas verdiktit të goglave, Vllaznia do ndesh me Kino Studio, ndërsa Polonia me ekipin Tirana AS. Të dy këto takime do të luhen në kompleksin e ekipit kombëtar në Kamëz, dhe ekipi shkodran është i përgatitur për të kaluar me sukses edhe këtë kundërshtar. Presidenti Lazer Matija ka shprehur qartë her pas here se objektivat e këtij ekipi janë të qarta për të fituar çdo trofe të mundshëm. Edhe për këtë arsye dhe në këtë sezon, jo vetëm që do synohet kalimi në studio këtë fundjavë, por dhe fitoria ndeshjes finale javën e ardhshme, nëse ndodh kjo kupa si vjetme do ishte e gjashtë rradhazi, që do fitojë nga ekipi i Vllaznisë, duke shënuar kësaj rezultate fantastike sepse ky ekip synon dhe titullin e gjashtë kampion rradhazi. Merit kjo pa diskutueshme investimet të bërë nga presidenti Matija, por dhe punës së bërë nga trajnerët Leka dhe Parmeza, bashkë me vajzat çdo ditë në stërvitje.